Rreshtjet e borës të rëna gjatë 24 orëve të fundit kanë bërë që operatori i shpëndarjes së energjisë elektrike në Shkodër të jetë në gatishmëri të plot nga situatat që mund të shkaktohet nga moti keq dhe ngricat. Nga sa bën me dije ose she, në Shkodër nuk ka pasur probleme të mëdha me energjinë elektrike. Gatishmëria e punonjësve ka bërë që çdo defekt i mundshëm elektrik të riparohet në një parkohë të shkurtër dhe duke iu rikthyer energjinë elektrike në zonat e fermentimit apo në grut goleme të tjerë. Gjithsesi, në shkallë vendi, rreshtjet intensive të dëborës kanë lënë pa energji elektrike disa zona në Shqipëri, por operatori i shpëndarjes energjisë elektrike thotë se punonjësit janë në gatishmëri për të menaxhuar situatën e furnizimit me energji elektrike në gjithë vendin.